Kenimi komunikuar shumë intensivisht gjatë këtyre jave në mbledhje të dhënash, në informacion, për të përballuar bashkë një sfidë të madhe, por në radhë të parë sot për t'i dhënë përgjigje një pyetjeje që në vitin 2021 e quajmë parsore, që ka të bëjë në fakt me detyrën e çdo administratori bashkie, që ka të bëjë me mirëmbajtjen e territorit, me pastrimin e mjedisit, me administrimin e mbetjeve urbane, me mbrojtjen dhe sigurinë e shëndetit të banorëve në komunitet. Aq më e rëndësishme bëhet përgjigja e kësaj pyetje, kur në fakt janë ata banorë komunitet që na kanë zgjedhur edhe na kanë besuar. Dhe kur je kryetar bashkie, por jo vetëm, kur je i zgjedhur në përgjithësi, nuk i shmangemi dot si kur nami të bëhet, sepse prandaj jemi ullur në këto karike. Ku jemi sot me administrimin e mbetjeve, e menaxhimit të mbetjeve urbane, ose ndryshe e thënë shumë më thjesht, me pastrimin e territorit dhe të mjedisit ku ne jetojmë. Mbetjet urbane nuk na bien nga qielli. Jemi ne që i prodhojmë, jemi ne që i gjenerojmë. Ato janë pjesë e jetës tonë, kështu që është po detyra jonë që ti administrojmë, por jo duke bërë sikur nuk i shohim. Mirë po, e vetmja mënyrë që në fakt nuk e shpikim në rrotën, por së është pyetje praktikisht globale që e bëjnë gjithë kryetarët e bashkive dhe gjitha qeverit në vëndet e vogla apo të mdha, e vetëmja mënyrë për të përbaluar dhe për të menaxhuar, sepse do të vazhdojmë pa fundimisht të prodhojmë, është duke i administruar dhe duke pastruar territorin, duke i trajtuar mbetjet, duke i seleksionuar dhe duke i ricikluar, sepse janë të vetmet mënyra për të ulur volumin total të mbetjeve që nëse vazhdojmë pa këto parime, një ditë do të bëhen më të mëdhaja se komuniteti që i prodhon. Jemi shumë ndërgjegjshëm nga ana tjetër dhe dua ta theksoj për punën e madhe që është bërë në këtë drejtim në territor në gjithë këto vite. Mjafton të sjell në vëmendje se nganjëherë harrojmë dhe u bën 8 vite, harrojmë që si e morëm këtë situatën e mbetjeve në territor, si e morëm gjithë territorin dhe këtu nuk do t'i futem pjesës së ndërtimeve apo të çibanëve të betonit lartë e poshtë në për territor, por vetëm duke ju referuar çështjes së mbetjeve dhe me të dhënat të instatit, rreth 50 në vitin 2013, rreth 50% e mbetjeve të qytetarëve shkonin në kosh. Gjysma tjetër hidhej për qef ku t'ishte e mundur. Rëpira, brigje, lumej, pronj, duke masakruar këtë peizazh, këtë natyrë që ne sot e konsiderojmë si krenari, e vlerësojmë dhe madje jemi duke e kthyer edhe në ekonomi turizmi. Dhe nga ato 50% që i dheshin kosh, vetëm 16% organizoheshin për të depozituar në një vend grumbullim. Pastaj, kushtet sanitare apo jo, kjo është një gjë shumë që merret me parafërsi, sepse më shumë sishin se sa ishin. 8 vjet më pas, sërish e referohem instatit, 82% e mbetjeve të grumbulluara, krahasuar me shifrën e mëparshme, dhe nga këto, 69% depozitohen në një landfill. Ndërko, landfill apo në një impjant të trajtimit të mbetjeve. Dy pika fundore ka pasur, se pastrimi i territorit nuk është vetëm meri në kosha, ishi nga kosha dhe lëri diku. Cikli nga aja ke zhëja është nga koshi në pikën fundore të trajtimit të mbetjeve, që nuk i kemi shpikur prapë, ne i ka shpikur bota, landfillet ose inceneratorët. Dhe në fakt, dy pika fundore ka pasur në vitin 2013, Bushati dhe Sharra. Dhe jemi shumë larkë të thëni që Sharra ishte një landfill me kushte të trajtimit të mbetjeve. Ishte një masakër e madhe ambientale. Sot kemi 6 impjante trajtimi. Shqipëria nuk është me sipërfaqe sa Kina, është një territor që tashmë prej një viti me vendim të Këshillit Kombëtar të Territorit është ndarë në 7 zona të menaxhimit të integruar të mbetjeve. Ama janë 6 impjante të cilët mbulojnë 74% të popullsisë përkundrejt 16% në vitin 2013. Pa folur këtu për një filozofi të tërë, kur menaxhimi i mbetjeve nuk konsideroi as si një urlitse për zhvillim ekonomik,
dhe aq më pak me promovimin e turizmit, madje nuk ishte fare çështje prioritetesh. Përpasoi trashëguam një situatë kaotike. Situatë kaotike që shkon përtej vitit 2013. Kemi mbetje të cilat i trashëgojmë që nga para 90-s. Dhe sidomos reforma territoriale e vitit 2015 na tregoi se çfarë masakri ishte bër me pastrimin ose më saktë mos pastrimin e mbetjeve nga komunat, se kishte çdo komunë nga një grop me plera. Dhe të gjitha këto bëjnë që tabloja e këtyre çibanëve me plera që lanë në territor ish komunat ishte në, është në fakt pjesa më tragjike e kësaj historie të grumbullimit mbetjeve. Pa folur për që sa herë fryeshin lument dhe sa herë fryen prontë i merrnin dhe pastaj ato përfundonin në det, dhe kjo nuk ka mbaruar si histori, por është e përtur theksuar që nuk ka pasur një metodologji të qartë të unifikuar se si do të përballoj në një perspektivë afatgjatë, sa na kushtojnë mbetjet për çdo bashki, por edhe në rang republike, dhe përpasoj nuk ka pas as tarifa reale për këtë shërbim. Kjo lihet në vullnetet individuale të mira apo të rastësishme të menaxherëve të bashkive, pa përmendur askënd. Tani, kësaj problematike i shtohej edhe mbledhja, ose mos mbledhja, ose pamundësia për të mbledhur tarifat e pastrimit në komunitet, për shkak se mungon të një sistemi tillë, gjë që gjithsesi është në një përmirësim shumë të madh, dhe sot jemi në gjendje dhe të bëjmë një hartë të kësaj aftësie mbledhse, pa aftësie që në fakt në thelb është aftësi ose pa aftësi menaxhimi. Kufizohi shërbimi te kosha dhe kjo kryesisht në zonat urbane, a thua se zonat rurale nuk prodhonin mbetje dhe se ata duhet i zgjidhnin vet. Ndërkohë, reforma administrative bëri që kryetari i bashkisë është kryetari i bashkisë edhe të qendrës së bukur të qytetit, edhe të zonave më të larta dhe përqendrimi i kësaj problematike solli një menaxhim më të mirë. Tani, bashkë me këto duhet ta pranojmë sa më shumë rrisim standardet, sa më shumë rrisim shërbimet, rritet automatikisht dhe ndërgjegjësimi i publikut dhe i bizneseve ndotëse, që duhet ta themi duke qenë se kjo temë nuk ka qenë ndonjëherë pjesë e debateve publike, përveç se ankesave lart e poshtë në lagje, nuk mund pretendonim dhe për një ndërgjegjësim të popullsisë, gjë që ka ardhur në rritje. Mjafton të theksojmë këtu se sa herë flitet për këtë gjë në rrjetet sociale, por dhe se shoqata dhe shoqërisë civile gjithmonë më shumë janë pjesë e aksioneve të pastrimeve të territorit. Ama sot në vitin 2021 dhe në mandatin tonë të tretë, kur zhvillimi i vendit drejt një ekonomie turizmi është tashmë një realitet dhe jo një projekt. Kur shifrat e turistëve të brendshëm dhe të jashtëm janë fakt dhe jo dëshira. Kur transformimi i qendrave urbane, fal programit rilindjes urbane, dhe modelet e agroturizmit të viteve të fundit janë modele të prekshme ku njerëzit jetojnë apo i vizitojnë dhe nuk janë 3D, kemi hyrë me këto, jo vetëm në mandatin e tretë, por kemi hyrë në një stat të ri zhvillimi, ku ka evoluar jashtëzakonisht shumë koncepti mbi menaxhimin e mbetjeve, menaxhimin e integruar të mbetjeve, por ka evoluar dhe ndërgjegja e shoqërisë. Prandaj, Këshilli i Ministrave në vitin e fundit ka marrë dy vendime shumë të rëndësishme lidhur me këtë aspekt. Një që ka të bëjë dhe secili nga ju i ka marrë, sepse jeni ju zbatuesit e parë të dhe ministria monitorusi këtij zbatimi të këtyre vendimeve, njëra që ka të bëjë me kosto dhe tarifat e mbetjeve, tjetra që ka të bëjë më e fundit dhe që ishte dhe në mbledhjen e parë të qeverisë të këtij mandati të tretë, mbi metodologjinë e përllogaritjes së të dhënave. Janë të dyja shumë të rëndësishme sepse po nuk patëm një bazë të dhënash të unifikuar, nuk mund të kemi informacione të sakta të mbetjeve, nuk mund të bëjmë përllogaritje dhe nuk mund të bëjmë buxhetim dhe nuk mund ta trajtojmë as si prioritet një gjë të tillë. Prandaj për të shkuar tek zbatimi i parimit të gjithë pranuar në gjithë botën, ndotë si paguan, edhe ne duhet kemi hesapet tona si paguan, sa paguan, kush paguan.
Nuk do të ndalem gjatë tek fakti që ndërkohë kemi prej një viti dokumentet politikës strategjike të trajtimit mbetjeve, që mbulon një periudhë 15 vjeçare 2020-2035, siç është strategjia kombëtare e menaxhimit integruar të mbetjeve dhe master plani i cili është dhe më i detajuar dhe ndan në aksione dhe ne atë po ndjekim. Qoftë edhe me vendimet, por qoftë edhe me ndjekjen bashki më bashki, ju e dini unë në një pjesë të bashkive duke nisur nga tot bregdetit, kam qenë në teren, kemi shkuar bashk në vend depozitimet legale apo ilegale në për lëndfillet dhe do vazhdoj të bëj këtë në çdo bashki të Shqipërisë. Mirpo, nuk do ndalem as tek financimet që janë bërë, as tek fakti që praktikisht nga buxheti i shtetit apo nga donatorë të ndryshëm, ne ju kemi dhënë prioritet projekteve infrastrukturore që kanë bëjnë me menaxhimin e integruar të mbetjeve. Ndërkohë që flasim, është duke u ndërtuar lëndfilli në Vlorë për pjesën Vlorë, Vlorën Veriore, ku do të depozitohet mbetjet e Vlorës dhe Celenicës, është ndërtuar lëndfilli sanitari i Maliqit që mbulon të gjitha mbetjet e qarkut Korçës, inceneratori të Elbasanit që mbulon zonën e mbetjeve të qarkut të Elbasanit, planifikimi investimeve për ndërtimin e inceneratorit Fierit, i cili mbulon gjithë qarkun e Fierit, lëndfilli dhe inceneratorin e Tiranës që do të mbuloj zonën e mbetjeve Tiranë-Durrës, dhe kur them Tiranë-Durrës, kam parasysh qarkun me të gjitha bashkitë. Nuk ka alternativë tjetër brënda qarqeve që nuk janë dhe ka gjigande përveç se të shkojnë në pikën fundore të qarku. Dhe nuk mund nërtohet as landfill për gjdo bashki, se do tishte shpërdorim i paras, por edhe mbushje e teritorit me landfille, ndërkoj që do duhet të mbushje me ekoparqe. Nga ana tjetër, duhet përmënd financime tjera që ka bërë qeveria dhe si pasoj e prioritetit qeveris, donatorët nga kanë ndjekur për mbylljen dhe rehabilitimin e 10 vend depozitimeve ekzistuese nga ato që i kemi trashëguar dhe që janë jashtë çdo lloj standardi, duke përmendur në krye të gjithave atë më të madhen që ishte Porto Romano, që sot është një ekopark shëmbullor i bërë me buxhetin e shtetit. Po kështu të vazhdojmë me bashkinë Berat, Dimal, Kuçov, jemi gati duke filluar, ka filluar puna Çorovot, Gjirokastër, vazhdojmë me Këlqyrën dhe Prenjasin, ndërkohë përgatitet Burreli, Kuksi, Libova, Përmeti dhe Kruja, ose pa haruar dhe modele edhe më shëmbullore si që është vendi depozitimi për stacionin e kompostimit të mbetjeve të gjelbra të Cerrikut, që ja është një nga ato modelet që ja vlen të ndiqet. Tani, po e ndal këtu në fakt listën e punëve të bëra, se nuk kemi ardhur këtu për të rëngjoksit, kemi ardhur këtu për të vrarë mendjen. Me pat voglin dyshim, me gjithë këto që thash, kemi prodhuar dhe një tjetër efekt. Kemi rritur standardin, ama kemi rritur shumë pritshmëritë e publikut, të cilin duhet ta kemi pjesë, se nuk ndot kryetari bashkisë vetëm, po ndot gjithë komuniteti me gjithë bizneset që kryetari bashkisë ka marrë votbesimin për t'i menaxhuar. Me ligj dhe me parim, administrimi i mbetjeve pa dyshim dhe shërbimi menaxhuar i tyre është detyrë përgjegjësie drejt për drejt e bashkive. Ama, halli, pasojat e mira apo të këqija janë të gjithë qytetarve. Edhe si të zgjedhur, ne jemi të gjithë të barabartë përpara tyre për përgjegjësinë që kemi marrë përsipër. Edhe duke respektuar plotësisht autonominë e qeverisjes vendore, ne nuk mund të mos merremi si qeveri dhe të shqetësohemi maksimalisht për problemet që kemi në territor me pastrimin ose më saktë me mos pastrimin. Nuk mund të ketë respektim të autonomisë pa respektim të mjedisit dhe nuk mund të ketë respektim të autonomisë pa garancit për sigurimin e shëndetit dhe të mbrojtjes së banorve, por edhe të vizitorve që vinë, sepse numri i bashkive që janë gjithmonë em turistike, nuk janë thjesht më bashkitë e bregdetit, janë shumë më tepër prej tyre. Tani, kjo do të thotë që së pakun e nuk mund dhe nuk duhet na zër gjumi, ditë e natë, sa kohë në territorin e fshatit, të qytetit, të plazhit, të parkut, kemi trashëguar ende mbi 100, për të mos thënë më shumë, po porrit e kjo shifër rrumbullake, se s'ma zë goja të them që ka dhe tjera, vend depozitime të paligjshme që askush tjetër përveç nesh nuk do t'i pastroj. Nuk do vi njëri nga Marsi, ne do t'a bëjmë. Puna për përgatitjen e sezonit të ardhshëm turistik në fakt ka filluar.
në nivelin e Ministrisë Turizmit. Unë e di që ka filluar edhe në shumë prej jush, sepse në 2021 ishte një vit më i suksesshëm nga që mendoni dhe në të gjitha mënyrat ja kemi parë hajrin. Mirë po, nëse ne pritet që të kemi një vit 2022 të mbarë për nga fluksi turistëve, nuk mund ta kemi të suksesshëm nëse ne nuk merremi që tani me prioritet absolut me trajtimin e mbetjeve në gjithë Shqipërinë.